να ντύσνει ένα κανάλι τόνο YouTube του και μπορείς subscribe. E fundit, drit në fund të tunelit, në fund të dhjetorit nuk do të dëgjoni më që të flitet rreth koronavirusit, ja se çfarë pritet që... Presidente e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, në një deklarat që ka bërë në Parlamentin Evropian, ka folur për recurin në procesit të vaksinimit. Mëtej ajo ka thënë se ka siguruar kontrata me 6 kompani vaksinash, dhe kështu që grupet e parë të rrezikut në të gjithë Evropën do të jenë vaksinuar deri në fund të muajit dhjetor. Më në fund ka dritë në fund të tunelit, thot ajo. Komisioni Evropian tani ka siguruar kontrata me 6 kompani. Qytetarët e parë evropian mund të jenë vaksinuar tashmë para fundit të dhjetorit, ka thënë Ursula von der Leyen. Gjithashtu ajo ka paralajmëruar se vaksinat janë shumë të rëndësishme, prandaj i drejtohet shteteve anëtare që duhet të përgatiten tashmë për marrjen e tyre për të shmangur përhapjen e pandemisë. Shtetet anëtare duhet të përgatiten logjikisht për marrjen e qindra miliona dozave, sepse kjo është bileta jonë si mënyra e vetme për të dalë nga kjo pandemi, ka thënë ajo. Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.